Do bëjmë lojë. Të fusim Estin, më bënë lojën e. Ku? Esti është. Se të më i thoshte, ishte tashi Ylli aty në tualet, edhe i thotë Erandi, po nuk më pa që isha unë aty te pasqyra, edhe po ja bënte Yllit kështu me shenjë. Edhe më pa mua e ndaloi, i tha Ylli, Ylli filloi të bënte sikur po këndonte. A na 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 na. Pa, po Kot, prit. Edhe u fut pastaj aty. Erandi në tualet dhe se ça i tha, po nuk e dëgjova dot. Se ça janë duke bërë ata, ta garantoj janë duke bërë lojë. Me kë ishe? Me Yllin. Se ça po i thoshte. Jo, se si, se si e bëri dorën kështu që si diçka kështu me gisht. Edhe Ylli bëri sikur po këndonte. Ah, se ça se ça i tha, pastaj u fut në tualet se nuk më pa mua se isha isha rras te pasqyra, po po rregulloja. Edhe u futën aty se ça po i thoshte Erandi Yllit. Nuk e nuk e dëgjova dot se nuk dëgjoheshe mirë. Janë duke bërë gjë ata. Ti e zbulon me desht. E kem dorën. Gjej moment. I suggest. Gjej moment. Dhe të pi cigara, apo të më shuhet. Nuk duhet të se më caron, nuk bën. Pa të sikur, ti kështu, është se jam mirë. Kotë më mësën, më. Shtypi pa durueshëm ai plako. Po. Di, di, po kjo është një neverit. Se këtë daku për këtë me zi s'pret, ha? Pa me vjellë, po mirë, më që të bërsh? Për këtë marrë daku, bjetë degu. E që të thuj kjo, bën? Që të kjo është e sjellë kështu. Për veshje, kam s'ka veshje. Po jo, më mos e thuj ashtu, për se ti e bëllë. Për veshje? Po. Thuj diçka ti, që do të qoftë. E më mirë, ka respekt. Në rast se nuk e ke, po mirë, respekt kemi edhe ne, po. Aha. Po lidhje. Hajt. Gjë që thotë ai? Qetëso. Qetëso. Pra, do të thonë e ken, e ken do. Për zotin. Nëse ti Nuk është aq, është dinak ai. Nuk është se bën ashtu. Nuk është dinak. Ylli. Nuk është. Prandaj ti e paske shkruar ti. Pse? Ça ça? Ti e paske shkruar dinak. Jo, jo për zot, ja thash Është dinak që nuk është. E di ai e bën budalliku. Po. Jo, nuk e bën, po nuk e di se çfarë vjen. Jo, dinak mund të jetë me një person që është naiv. Me një roman e kështu me një. Në rregull, po që nuk mendoj që mund nxjerrin nëse kanë bërë një lojë. Nuk mendoj që mund ta nxjerrë për kollaj. Pavarësisht se e pyet Esteri kështu. Kam dëgju thuj që Andrejit e ka kuptu këtë lojë. Edhe e ka folë krejtësisht në levic. E din që kush është iniciatori, se ka folë edhe me nenën gjithë. Ka folë dhe me nenën. Do shkoj do t'i thot nenës direkt. Po mi, pse shkon? Ka folë dhe me nenën gjithë. Baj tavë në kërët. Lazi grushi këtë Kur ta shqysë të e va, e va, e va, e va, e va, Kush tha dje është lojë? A, nena, tha është lojë. Je mirë. Ç'e kemi zemër? Po dëgjoj më. I mirë. Po dëgjoj më zemër. Mm. Kush tha tha? Unë po pres përgjigjesh ti ai. Po flisnim dje ne të tre që ishte nena aty dhe tha është lojë. Ja, po. Mu më tha. Po pra. Më tha. Që është janë duke bërë një lojë. Këta grupi këtyre. Nuk e kuptoj çfarë, nuk e di pra. Të tipit që mos ju flisni, mos reagoni, kështu a kupton, me Anduelin me Esterin, se me ty janë detyrum, mm detyrum, nuk kanë që me. Po që, mos më thoni me se bloku tjerë, nuk dëgjojnë ata. Big Boss, njëri prej tipit, unë dyshoj për shumë të rëndë. Se këtë janë taman lojë Anduel rregullon mikrofonin. Po marrë vesh? Po, o plak, ti, neve, ti mos thoni se ta mos dëgjojnë ata, po se dëgjojnë po, pa po, Po dëgjojnë shumë se një dramë. Mendoj që është lojë, mendoj që është lojë epic e Erontit më shumë se Big Boss. Mendoj që është lojë e Erontit më shumë se Big Boss, sa kupton, kjo gjë të bo. Po me po, ai është kryetari. Për me, ku di unë, por, është një detaj shumë i rëndësishëm, no, që tha aty për punë të kësaj që është fillu një lojë, është i manipulat, do të thonë manipulat, se po shpjegoj për termin manipulator që po thoshte. Po. Është tjetër gjë tha kur je besnik tha, kur je flet që dikush, për shembull i grupit tonë, siç mund të jetë rasti i lojës. E hapi diçka tjetër, po s'po më kujtohet fjalë për fjalë, a kupton? Që unë tha absolutisht nuk jam unë tha iniciatori, thjesht e jam tha. E di, kështu po nëse të që ky është iniciatori, atëherë çfarë tregon kjo? A kupton? Jo. Unë kurioze jam, jo, jo, unë jam kurioze. Janë dhe lojra fjalësh. Ore po, këto janë lojra fjalësh, mirë se të ndrek, këto që ka bërë ajo dje. Se mirë se Po ideja është këtu, që këta po bëjnë një lojë, po e bëjnë. Po nuk e kuptoj ku duan të dalin me këtë lojën dhe çfarë po bëjnë. Se një nga këto mini lojrat brenda kësaj lojës gjasme të madhe që po bëjnë këta, është që mos na flasin. No, no, po ideja, ideja është... Pra e kanë lënë vetëm për prova kemi folë. Unë, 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 s'e ke vënë re. Më tha që janë qepur pse e futur ti mbajë. No, no. Unë mendoj, unë mendoj që gjithë kjo është për mu për ty në kuptim flas, mendoj për desa s'ta kanë folë vetëm mu ty. Po. Është për fokin që kemi. As mu s'do më kishin folë vetë se jam kërë fermer. Po, më i thash. Për fokin që shiko se ne në kështu në rast se ne nuk ju japim muhabet ty në këtë janë të vdekur këtu. Kuptimi i fjalës se s'kan s'munden me kriju. Plus që Randi është mërzit shumë me mua tani. E, no, edhe, edhe unë e shoh që për shembull kur do të bëj ndonjë veprim ndonjë gjë kështu, ja ikëm aty te sfida, tash unë isha isha duke ndenjur në këmbë e kisha vendin bosh. Nuk isha u çova pastaj, ishte Big Mama, herë ishte edhe Nenja. Edhe shkoi ul aty nga Nenja. Edhe pse thotë këtu që jo, ne nuk jemi zënë, a kupton, bën kështu si shpirt i mirë, po ndërkohë që e ka inatin se është zënë me mua. Të betohem. Se ndoshta nuk e priste kështu, po thjesht nuk do të m'i thotë ato fjalët siç i siç siç t'i tha ty që jam mërzitur, jam zhgënjyer nga ty. Ik. Më fal, nesër është prajmi? Po. Yes. Ua, Ta morë të kërëm shpi. S'kena bo në në gjo, wow, na qenë si të përgjumë. Po si s'ke bërë ti më plako? Vetëm dje sa kena ulërit, ne s'kishim zë. Qa thotë? Të dalin tëra ato letrat. Budalliqe më ua. S'po rrimi ditë rehat. Të po kosë. Qa duhet me nejt, duhet me nejt që... Andre, ta shtyp kurrizin. Po, po. Ta shtyp kokën Andre? Po jo, më falë se Ja, gjithë e. Bje të shtyp kokën. I ka blok, kam Ndërkohë e kam dhe shumë Ja, për. ja, më shurt. Ik se ta futi mu kokë, ik, ik, mikrofoni, mikrofoni. Vetëm do të them diçka. Kam këpucë me majë. Mikrofoni. Janë të reja. Janë të reja, të shife ku i ke të Po s'do më shtypje. Kështu mbra me këmbë. Me këmbë. A fut një një, s'kena dërë dërë dërë. Ja, kështu do t'ja bëj se s'do t'i bëj. Më lartë, më lartë, më lartë, më lartë, atë. Futja kështu me femra, dum dum. Më lartë, më lartë, më lartë. T'ja fus. Më gjëna Andrej në botë. Vallë ti shpifësie. O, sa ere mirë na kënoshi, kënoshi. Ata? U, që ka mirë për muskuj barku. Ate. Se ban palestër ishte? Po. Po me? Po. Cila palestër? Tani s'kam shku. Në zok di. Ja, ku e ke? Ja, po. Pret, së San Tropez. E morë turin Big Boss, ha? Për një më se kështu mund. Yeah, thank you. Madonna, sa më më komë. Ma? Mm. Përshëndes Don Gino, ciao Don Gino. Ku edhe më bor, edhe Don Gino është seks italian. Drejtori i shkollës ku punoj unë. Mhm. Juan Duel, më ma, që ke bë më bor, e të pastaj shkosh atë gazbor. Ho Dante. Mjafton, se po më dhimbin këmbët. Çohu. Nga krevati. O, shi qa krevati ka mor zot, shife përballë e ke. San Tropez. Na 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 na. Këtë rrikun, rrik. Sa lojë mund t'jenë të bëma? Jashtë. Ha? Jeni jashtë. Është mërzitë si shkojtë. Ja, so. Po. Pyte thë jam mërzitë. Për këtë fime jashtë të din tonë ata. Janë aty të ulët aty. Na, e din që jemi janë? Që do dalin? Po, për këtë fime. Kush, mua edhe këta? Të dy. Ne dy. Ma në kësa javës. Për kësa javës. A di qa bëhet, o rriba, di qa bëhet jashtë apo jo, se këto s'kan informacion në është apo. Po, jo, po më një diçka. Po ti qa informacion e keti? Po, më një diçka. Që thonë, kush? Jo, po Jo, jo, ati. o rrik, o rrik, ina lartë, o rrik. Ato shpërthy, o rrik. Shto shpërthy. Më fal Frederik. Vetëm kaq Po ti ku e ke me kaq gjetë sa. informacion? Ku e gjetë ti Anduel informacionin? Po e ndje mërë dakun. A, ndje. Një me nuhatë. Jo, jo, ja fut kot se vinë thrasin jashtë atë si këta dhe më. Vinë atje. Herë si herë në fundit, e si... Po fito ka ylli, aty vinë, se si thojnë për familje. Ja, shkojnë në tonë rëpë të shpisë. Për shumë. Kujt? Kujt, kujt? Jo, jo. Ni, Po shkurit. kujt, kujt? Kurit. O, kurit. A, sa ka palos, sa të mërë dakun. No, small, small. I want small. Më tha, je tallë me mu, më tha shoku im. Po pse u tallë me ti? Pa se bane prova serioze. Po fjalitë e mia të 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 po më gjë. Apo ja. Tamam. Duhet me ikë me u la pa. Shko lau, ke gjitha të vaska ty. Unë lava u zhgryva ty të Vaska është për relax, da. Unë nëse ke kohë për relax, shko relakso. Nëse ke nevojë vetëm u la, foto marrë. Jo më plako, do iki të relaksojmë kaj, do iki t'i them agaj të lutem kam nevojë për një muzikë qetësuese. Jo qetësuese, po kështu. Shkëlzeni e Tishi e Fatmir Beçani e Prena Beçi e këta. Fare për pjesë, kështu. Janë... Du me i gjo vlla, kam vera atje të mbaj gotën e verës. Thua edhe. Oh. E ke bo picë, po, picë. Jo, i tha kujdes, jo Sa rregull. kujdes, vi. Si? Sa kujdes. ta, e ke Seriozisht bo e pis ke? mikrofon. Na, mirë. E po pis. Anduel. Ça va? Braza ça va? Më falë, më bo buka që bo? Të kesh qa quhet kjo darkë, kjo që darkë të Kjo është dreka, mo. Ka drejtë. Po plako, po me u veshun sa, sa orë kemi tjera për drejtë, ne? 5-6 orë, e? 5-6 orë. Ky e llogarit. Unë jam Andrea, do shkosh të lahesh, e? Po, O, urime, Andre. sorry. Anduel.